Bekzim Isa nga sot do të qëndroj në burg dhe do të përballet me drejtësinë në akuzën e rrëmbimit dhe trafikimit të fëmijëve. Ndërsa hetimet në dosjen e fëmijës me iniciale AF të rrëmbyer me qëllim trafikimi, si dhe dyshimet që e lidhin 20 vjeçarin me zhdukjen e Bleona Matës 3 vite më parë në Zapot të Kuksit, i kanë kaluar prokurorisë krimeve të rënda në kryeqytet, e cila ka përpiluar tashmë një listë të personave që do të hetohen në lidhje me zhdukjen e fëmijëve në fshatin Zapot të Kuksit. Studimet e Bekzim Isës të kryera në Kosovë për infermeri, si dhe lidhja me vëllain e tij Albionin 17 vjeç, i cili jeton në Prizren, kanë bërë që prokuroria të nisë me marrin në pyetje edhe të kushërirës së largët të Bleonës Shamile Matës, si një ndër personat që mund të hedhë dritë mbi ngjarjen, pasi edhe sot publikisht mamaja e Bleonës ka thënë se ajo di gjithçka. Ndërkohë familjarët e Bekzim Isës nga fshati Orgjosti Kuksit mohojnë se djali i tyre të ketë lidhje me trafik të miturish. Ato kanë protestuar përpara gjykatës së Kuksit dhe denoncojnë se mbi 20 vjeçarin dhe vëllain e tij është ushtruar dhunë. Ata acizojnë arrestimin e të afërmve të tyre, hakmarrje të Ministrisë së Brendshme në lidhje me kërkesën e tyre për dëmshpërblim ndaj pretendimit se janë pronar të tokës ku është ndërtuar dogana e Murinës. Nuk është vërtet se janë kushri. Pas në shtëpia erdhi te klubi me një djalin tjetër. Vllai jem, në momentin e arrestimit ka qenë te shtëpia në katë ditë të fjetë gjumë. Fëmia e cili akuzohet ka qenë te shtëpia vet. Nuk kanë qenë, jo, kundërshtim. Se për arsye vllai jem Bekzim Isa ka qenë mosha 16 vjeç. Në shkollë mjekësie në Prizren. Akuzat pa bazë. I bëj thirrje ministrin e Brendshëm Flamur Nokës, kryeministrit Sali Berishës, Letmar FBI-n Amerikës letë bëj hetime të plota, ndaq për Bleonën, ndaq për këtë. Nëse vërtetohet akuza, burgim përjetshëm, vrasje, dënim, pushkatim. Dje është shoqëruar në polici dhe Shamile Mata, një nga 5 vajzat që shoqëron të Bleonën 3 vjet më parë tek sa kulosnin baktit në mal. Shoqërimi i Shamiles kushërirës e largë të voglushës së zhdukur, por rreth 12 orë në komisariat, është nxitur nga arrestimi i Bekzim Isës, dhe kjo për shkak të lidhjes së gjakut që këto dy të fundit kanë me njëri tjetrin. Shamile Mata është mbesa e Bekzim Isës. Ajo ka qenë në epiqendër të akuzave të familjarëve të Bleonës si personi që i ka dhënë vajzën, rrëmbyesit të saj, konkretisht Bekzim Isës.